Tashi, juve si konsumator, si qytetar e keni vetë fajin. Si e kemi fajin? Ose nuk e dalloni si është salmonella, duhet ta dini ju ta dalloni si Po se dallon pse nuk kemi salmonella. mbaruar shkollën për dallu salmonellën si puna juaj Po ua? jeni dhe me shkollë të lartë o tulli rënd. Po ç'lidhje ka? Po si është lidhje ka, është lidhje ka. Po është e thjeshtë be, e di si dallohet salmonella për shembull te pula. Ha, Ha njëra Vetë man. ti aty merr filetat e pulës, i thua me bejt të freskëta, të freskëta. Po. të fresa, normal. Vetëm në shtëpi. Kë keni plakun më të vjetër në shtëpi? Të moshuarin domethënë. Si plaku më të vjetër. Familjarin më të Ose vjetër, gjyshe. po këto s'kuptojnë fare. Po? E çfarë ti bëjmë? Ja gatuan, ja jep. Aha. Do presësh 3 ditë, 3 deri në 4 ditë e ka ajo, e Do? pulës. Pastaj, po nuk qofse si del gjak nga veshët, shkum nga goja. Wow. Ose që të ikin syt për lart, për të pjetë, S'ka salmonella. nuk ka salmonella, Është e është sigurt. Është i Po ndodhën këto që sa po përmendën, i bie që ka salmonella, mos e hani, hidheni. po. Hidheni. Ore, më fal, mos si gjyshi, mo gjynaf gjyshi, e nterëzi. E po me moshë është kjo punë do vdesim të tërë një ditë. Ore, Apo shu? mjafton që të jetë vdekja me radhë. Ore, Po. ore, mo seriozisht e keni ju Po tani. salmonella ka dhe një vdekje kështu të ëmbël fare. Se ti jeni- po se ti. Ore, e di e fare. Ore, Është vërtet qeshur kjo. Nuk e di për zotin, unë po qesh nga sikleti për zotin. Po mirë pula, po ka dalë derri me salmonellë tani. mos Derri, ka- Po, po. shiko si dallohet derri për shembull. Ore. Vetë ti merr fileto derri. Ha. I thua ti. Ka dy opsione. Një është për shembull që e pyet atë i thua A është i mirë, vetë e keni bërë, edhe Po. thotë ai, po vetë, ne japim fëmijëve tanë. Shiko, e po ka fëmijë vërdallë, është e vërtetë. Po është s'ka e vërtetë. fëmijë vërdallë, të ka gënjyer. Ah. Një është kjo. Kurse e dyta, E dyta, a? është e blen ti, ja gatuan po gjyshit. Prap gjyshit? Po, Po, E në qoftë tmerrshme. Qoftë gjyshit i ka dhënë të pulë, pulës. po, qoftë gjyshit i ka dhënë pulë, jep ja gjyshes. Po, ose një gjyshit të një të afërmi. Po, atë gjeni një gjysh aty prapë. Kush ta ajo? Po. Ja bën, po në këtë rast do presësh 7 deri në 8 ditë, sepse Pse? ai krimbi, ajo molekula gjëja, Prapet në për ajo do atë i për organe. Që del ajo kështu, që futet aty Po, në të ato. ulë dhëmët në mëlçit kanë ato. E, në për këto gjëra. Mbas 7-8 ditëve, në qoftë se ai Po, a, nuk ka periudhë ka këto inkubimi. simptomat si që i lart përmendëm, Po, këto po. gjak nga veshët, këto gjërat, Po. E tmerrshme. Mirë që është nuk i ka sigurt. salmonellë. Nuk ka salmonellë. Edhe mund ta hani pa problem. Prap me gjyshit, pak domethënë. Këto ai, janë për shkreti sa i gjyshit, përket e di. mishit. Tani të kalojmë në produktet e tjera Ha. teorikisht të rrezikshme, se nuk është e thënë që janë të rrezikshme. Se na kanë akuzuar dhe për akulloret, me që Ah, po, po. Është Doli formë me atë, që se ka kishte ajo. oksid Me lënë toksike, oksidra, gjëra. oksid etileni, e, është një material kështu. Pa, pa, sigur. Po Si është del, ë? është do veshën në akullore shitësi, Po? e furre bukës në pasqeri aty. Edhe do i thuash më bëj dy kupka. Po Që në mos- taskë. Në taskë, e, që mos po tasi të jeti të i dukshëm, jo nga këto me logo. Ah, kështu si gotet e dukshme. E, po. si gotet e dukshme, Aha. që mos Nga ta ato që harxhosh venashure. leka. Ah, e- Edhe si do dallon? shkosh, do shkosh do mbyllesh në një bodrum pa dritë. Si pa Çfarë të dritë? kesh, depo, të ulësh grilat, çfarë të bëj, Ah, çfarë në të duash? shtëpi. Po. Në aha. errësirë, Në qoftë se akullorja shkëlqen, e ke parasysh ora Si me bëhet- fosforë? si fosforescente, si gjë? Aha, e, Mos si- e ha. Si e shile mos e ha. Është e intoksikuar. Se dera aty ka vajtur, ë? Po që tash Po deri aty thot. Ua. Deri aty thot. Po tash këta. Po ti s'di çate do matja dhe kastraveci, po le si s'po i themi ato. Ua, e tmerrshme, më inshallah nuk shkrihet akullorja deri në shtëpi, se s'kemi si e Po, dallojmë. nga vrap, po, mama, nëse. nesër. Dallon se akullorja shkrin, po ai materiali nuk shkrin ai. Po, bra. Ah, Ai aty e ke aty.